duka qenë letë, ma shumë se 20 vite në orderi. Ardhur edhe për urimin e kësaj kompanie, që është vërtet krenari edhe për gjithë shqiptarin, sepse vinë dhe nga Shqipëria shumë për të thuar nga Prishtina. Kjo është një event vërtet i mrekullueshëm, sepse shpresojmë që edhe me marrjen e vizave, që lëvizja e shqiptarëve të jetë edhe më e lirshme dhe më pa stres. Unë kam mik të familjes, zotin Remzi Ejupi, e njoh nga afër dhe kam, si më thanë, më takon me i thënë dy fjalë të shpirtit, sepse kur e njeh njeriu nga afër, edhe mund t'i shprehesh me shumë sinqeritet. Nga pamja jashtme, Remi duket pak sikur është serioze, sikur i rëndë si tip, por faktikisht, ata që e njohin e di që ai Remzi është shumë human. Unë nuk flas vetëm thjesht për njerëzit e thjesht, edhe për ata në nevojë, por flas edhe për lobin artistik. Nuk ka artist që mos këtë pas mbështetjen e Zotit Ejupi. Unë u gëzova sonde, sepse pa shumë dashamirës dhe miq nga gjithë Evropa, personalitete, si nga politika, ashtu dhe nga media. Unë enka se mora rrugën, sepse aq me borxhina e ka bërë Remziu, sa ndjesha vërtet, sikur doja t'ja laja këtë, që nuk ka të larë me atë që parë Remziu nga kam shtetur në artistve. Unë djeva jashtë masë mirë, organizimi i mrekullueshëm, fjalet më të mira të ministrit Hoxhaj, të presidentit Zotit Wagner, edhe një urim për familjen e Jupi, duke filluar që nga zonja e ti Blerina, nga Naimi, nga motrat, nga nipat, nga një familje madhe, një familje ndershme, dhe shpresoj që të jetë si mbarë. Këtu pranë vete e kam dy agentet të Eurokoës, në fakt, Gjenetën edhe Auroren. Cëla e një Gjeneta, cëla Auroren? Unë jam Gjeneta. Është ardhë për hertë parë një kompanije ma dhe botërore në Kosovë, është stacionu në Kosovë. Qështë ju bënë si staf kjo mundje? Me të vërtet është një ndjenjë shumë e mirë. Jemi shumë krenuar që tash Eurowings e është pjesë e Kosovës, japë vendit tonë një imazh pak më të mirë, besoj. Na si punëtor të Eurokos, si agjenta, kemi mundësi klientëve, personave që dojmë me udhëtu, opcione më të mundshme, më shumë për me mujtë me vizitu vendet e tjera, pasi që ne kemi pas fluturime, mirë po kanë qenë vetëm disa ditë saktuar atë javës, ndërsa tash kemi mundësi gjithë ditë me bo atë gjë, që në abëneve dhe punën më të letë dhe kështë. Rërë, Gjeneta, përmeni, ka si edhe opcione ma të leta, cëllat opcione, shka afron Eurovinës? Mas pare, qmime ma të mira në treg, përshkak se i kemi, jemi tash na favorit edhe përshkak se Eurowings është, na jemi përfaqësues të Eurowingsit, a i na afron neve ma të mira edhe Eurokoa, se na si stafi Eurokoës edhe Eurokoa komplet i afron klientëve të vetë edhe njëherë ma shumë ose shumë ma shumë qmime ma të mira. Gjithashtu fluturimet, jo 120 fluturime, gjdo dit njof, tashtë kemi me pas fluturime ndryshme në për gjdo vend botës. Gjenet, është në fakt, është ardhë Eurowings dhe kjo dhjetë që do të ketë punë edhe ma shumë. Cëllat janë destinacionet, cëllën i ofrën, qëka i ofrën në fakt, ata që dojnë me ardhë, cëllat janë biletat, a ka është biletat e mujnë me gjithë ma lirë? Po tash pasi që edhe Eurowings ka ardhë, na kemi mundësi edhe çmime shumë të vëlletshme se që i kemi pas, pasi që tash kemi edhe destinacione të reja, për shembull pasagjerë që kanë udhëtu drejt Gjenevës apo Bazelit, për para atë linjë nuk e kemi pas, ndërsa tash është
do me thonë në treg për klientat, është një gjë shumë e lehtë se ata që janë prej Gjenevës me udhëtu për shembull prej Zürichut. Kështu që kjo është një lehtësim për ata shumë, po dhe për neve, pasi që çmimet gjithmonë kanë me qenë më të volitshme dhe më të kënaqshme. Gjithashtu edhe mënyra e rezervimit ka me qenë shumë më e lehtë, ka me pas më shumë fleksibilitet edhe ndryshim datës, ndryshim tocsan janë që ndodhen edhe pasazhar ton kohën kanë kërkesa për ndryshim, për që kompani tjera, për shembull EasyJet ato çka janë nuk mund mi ofru, e na këto e kena tepër si përparësi tash si agjencion Kosovë. Është për herë të parë kjo? Po, ndryshimet edhe gjithçka ka me konë shumë e lehtë edhe ma fleksibel jemi, besoj se çdo agjencion tjetër në Kosovë që operon. We started 13 years ago. Kemi filluar para 13 viteve dhe kemi nisur vetëm me një fluturim në javë. Ndërsa në vitin 2006 i kemi 31 fluturime në javë brenda dhe jashtë Prishtinës dhe jam shumë i kënaqur që kemi bashkëpunim me Eurokohën. Ka edhe thedhe në fjallin, po të pak emocione, 20 vite cae, më në fund është arë një kompanije botërore stacionohet në vendin tonë në zyrtarisht. Po është të vërtet, në kemi pas kompanit ga matë ndryshme të cilat edhe ka qenë, nuk ka qenë letë që të bindesh një kompani prestigjoze si që është avi kompania grupit Lufthansës dhe Eurowingsit për të ardhë në Kosovë për të bindë dhe pse jo edhe qytetarë të Kosovës të ndihmë vetën naturisht krenar për të pas një shërbim dinitoz për të levizur anën botës. Për mene edhe vetë shërbimin, zëdërëmëzi, a do të ketë lirim ndërshtat biletav, a mund të ketë biletav për shamu ku qytetarët hinë dhe në web faqe, ndërshta me marrë një bilet me 50 euro, si se po ti? Duke pas parasysh tash zhvillimin e fundit të transportit ajror dhe ajo që quhet është low cost, natyrisht që për të gjithë ata që bëjnë organizimin të mahershëm edhe bëjnë planifikimin maheret edhe bëjnë rezervimet maheret, natyrisht që do të kenë edhe përfitime, do të kenë çmime shumë atë mira, duke pas parasysh se lënë me kuptu që në gjithë komplet fluturimin nuk mund jetë me çmime ashtu që njerëzit presin dhe pretendojnë, por mendoj që ata të cilët mendojnë edhe kanë planifiku që të bëjnë organizimin e udhëtimeve tyne shumë maheret, do të ketë edhe çmime shumë më të mira. Pse prit kaq shumë vite ta sillni një kompani pikërisht në Kosovë? Po, nuk ka qenë lehtë, do thotë. Ne dihet që në vend jemi në vend i ri, në vend i vogël, në vend i dalur nga lufta dhe çdo është kohë për ta bindur një kompani prestigjioze siç është kjo, grupi Lufthansës që të bindet, që të vijë në një vend. Kjo tregon që jep një porosi që edhe për investitorët të tjerë që Kosova është një vend stabil, Kosova është një vend në rritje, Kosova është një vend në zhvillim në të ardhmen, andaj tani kanë fillu kompanit serioze që të marrin vendim edhe t'jenë këtu. Për mene është që është edhe imazh i Kosovës? Natyrisht që është një imazh shumë i mirë, është një porosi shumë e madhe, për arsye se kur hinë atje dikush edhe bën rezervim më ardhë në Kosovë, kuptohet që shofin se është Lufthansa Group në Kosovë, atëherë e marrin të gjithë serioz që po shkojmë në një vend ku ka edhe udhëtim edhe hotel të mirë, edhe do të ketë shumë, do të thotë, në të ardhmen kërkesa ka që të bëhet edhe zhvillimi i turizmit Kosovë. Me sjell një kompani kaq të madhe në botë, në fakt normalisht që duhet masanej edhe vende të punës më shumë. Sa do të ketë? Po, një aeroplan, do më thonë logaritet që në 1 milion udhëtar ka 800 vene të reja të punës. Një avion i stacionum këtu, i cili dedikohet për Kosovën, si dedikohet rrëth 80 milion investim. Aeroplani 2, 160, aeroplani 3, logaritin dikohet 240 milion investim në Kosovë, ku është nështë investimi maj malë dhe rritani nga shteti Gjerman. Edhe natyrisht do të rritet numri jashtëzakonisht i të punësumbe, jo vetëm për destinacionin e Prishtinës, por edhe destinacionet tjera cilët kanë nevojë perëndimi, cilët do të kryjnë këto pregaditje dhe do të kenë mbi 500 të punësuar në të ardhmen, në të ardhmen shumë të shkurt. E përmena destinacionet nisin e ka, do këtë nisin e të dhejet, plus është edhe linja direkte për në Zvicër. Po, jënë destinacionet cilët do të lidhët Kosova gjithka, do të lidhët Kosova
anëm kanë botës dhe do të lidhët Kosova mes Kosovës, Prishtinës edhe në destinacionet tjera, si që është Amerika, si që është Evropa, Afrika, Azia, në përmes Minhenit, Stuttgartit, Frankfurtit, Düsseldorfit, do të ketë destinacionet të reja. Falënderit shumë, s'po të marrim kohë, veç po e shijojmë anako këtë e mbashkë me ju. Falënderit shumë.